Më qiko se të më të kuj. E morë me një shok temi një mëzatitu, Dino Dino, njëri që ka Shqiponjën midis këto, ju thuni qa doni, kjo e baba. Edhe në komën e kom. Edhe në kame ka Shqiponjë, po thuni knena nena. Kjo është shqiptari vërtet. Alo. Kjo është shqiptari vërtet, abe. Hajde rasu për të mirë. Hajde për të mirë, qa ke qitë, qa ke? E mora një cëmbi, se kom jetë një botë cëmbi, se këto. Qa ke cëmbi? Cëmbi, e dy cëmbi këta që quhet kumpira. Po shumë. I kish një pije cëmbi po të ble. A ka rakije ju? Jo po të kreje. Provo pa, provo bi, provo pa. Po ti Une po nuk ti u dzej se vish me bo me kërku po të kallzej pjoma. Pasha pesë. Pasha Allahs me pesë. Amo nuk e kupton që nuk e kupton që është që kërko pishë. Që pishë. Je, s'guxej pasha bo. Je, se me bo me pi, mos më shti me pi, o Vadim. Nuk do të po veç kërko pa. Zvohet nomi. Cangë pangë, mos e boti mu këtu cangë pangë, më shti me pi raki, se si pi raki, se i pi balkonin poshtë, pasha. Jo, guxon, guxon. Une, go, e kam shumë një problem, Vadim, me alkohol. Pa i gore po thom. Si të shë shishen, unë e pijom na. Interesant, a veç pak. Kallzoj. Veç e një që 26 vjet, a sorry, me 27 vjet. Po. Interesant. Si të preku. Os më ka pak birës me shkel në vend e kom. Kjo është e vërteta, kur mi thëmë që ju s'guxoj me po, ju s'po besoni. Amo, e di qysh, ti me moj ti veç, me i pi veç dy gota, edhe me talon, je në rregull. Tretën si ta pish, tani mo. Valla mirë e kise sonte për të i shinë unë, dhe, pse mos me pi? Ja vërë një cëmbi pi. A di që mërzita, krejt shku në Kosovë, unë këtu fikal vetë veç me Allah në kofshin fund. Jo, si e vetun, si e vetun, ora se... Si e vetun të e din. Amo sonte, apo shkojna sonte dikun, ku ka drita, ku është... Ku pak si, ma lezet. Se këtu di qysh të kenë dritat, po s'po pëlqen këto drita. O, plakun, merre shoh ku dush badihova. Plak. E kam një vend special për ty, Rasim. Po shkojna sonte këto janë nonën. Ajde për haj. Se mëti se na shkue. Mu knoqa. Po shura për në qena. Shkojna bre ku e në, po qa me Jo. po, e dile. Të rrit nera vloja, falënderit, të veç qit poshtë. Po ta që me të vizitu, pasi kam jaran dhe kam të përgat kam jaran. Po ta që veç me të po. Valloj, të rrit nera se e i mërzit shumë jo me dhone sot, Rasim. Hajde me fadet se Pasha Zotin. Ga, jeta është ashtu. Nuk ka kush që s'ka mërzi, o pasha që të nanë. Nuk ka njeri që s'ka probleme. Po dikush i qet probleme, të dhënim që ashtu i qes. Tranona, o kuku për mu që më ka gjetë. Po s'ka vo, ata milionera po kanë probleme, multimiliardera kanë probleme. Që ashtu s'mu me flajt rahat. A, mua, a di Jeta është luftë, Po. jeta është luftë. A di qa po më dha Jeta mas është luftë. A di qa po më dha mas Fol, fol. Shkova me njënës për ja përmena, në më e kesh pak si nxehtë prom, edhe jena shku në barbot. I kum hu për 2 sahat për një 25 mijë euro i kum hu, edhe njëni më kallzoi tha që janë konë zorat me magneta. Ja. 25 mijë euro. 25 mijë euro që janë nonën e nonës, më zë ma keqa. Që tuni shoku jam, që tuni, që na kamerën? Po shkuro 25 mijë euro. 25 mijë që janë nonën e nonës, ha? E më në Fadim, për që ata ku me na dënu Zoti, pse 25 mijë euro njerëz të marrojnë një shtëpi në Kosovë, ti shkon në jug, gjynash, pasha Allahun. A di se për këto pore, unë këto pore fitoj për një javë ditë, dy javë, ma shumë ti. Pa di sa hiqi shkreti di që ti bëj ato pore. U, sa duhesh me fol, sa E, energjia, sa duhet me fol, sa koha, edhe sa njëri regret. ma shon nonën pe inati, Po, që e i kup di, zemra. e di. E ti 25 mijë shku ku pro, pasha familje si e normal. Që tu një vloja po do me ikë. Prit. E ku është dhe ashtu? S'pe ja përmena. Dhe nga ku, po pse s'pe përmend ç'është ajo vëlla? Yes, po një. Selam aleikum, my brother. Toni, te përshëndeti vëlla jam. Përshëndetje. Apo ni? Apo ni Toni? Po, ti apo nin. Po që tash po. Shpo kaloni markinga. E zateta ki shokët tem, më thirrë në telefon, tha jo mërzitshëm, pasha Allahi, se E kom ngjo, dita. e ngjo këtan, e ngjo, ky s'ngjo mu unë e njoh këtan. Kjo Fadili shok jam, i ko, Përshëndes. i ko, Gërbe, Gërbesh, a kom mbiemrin Po, Gërbesh? po. Ku je bërë Rasim ke hup kretë Rasim. E pas kanë mashtru Toni, po vjen keq të këbo jeshe po. S'po vjen mirë që s'po më thirr, mo hiq, me ke harru numrin duket. Po s'po kam kohë Rasim, punë, punë. A më retoni, shoqënia se ka kështu me në vëlla jam. Qyre, alo. O, ajmë sonte, për të, Ja, ja. Ma futi qombi. Hajde, se ke, e kom jetë mi bo sonte Rasimin. Ma futi qombi. O Rasim, a po do me shku te veni sonte? Valla i ki bëdhet edhe që i pas ka hup 25.000, ku me di që i pas ka ndodhë. Po karzoj ka posha 20.000, ti ka shtimi hup, karzoj. Isha më po posha, më ka marrë, më ka shue, a, majk poshtë s'ka. Me mu bashkë e ka shu, me mu bashkë. 20, 20 e kusur njëri kom në Zvicër, e franka. Po qa ashtu mu ma kanë bo provë që i keshin zefi ditë edhe që shto hajtë që janë onën, po, po. Po s'ka vje, pa ka morë bërsh. A, po. Kujna, po s'ka merë. Pa? Po s'ja po. Po thua? Po s'është e, po. Po kaj, kaj se... Po s'ja po, hiq, as një qetë më s'ja. O vlla se këta ku të zonë piq, shqiptori, shqiptori, Po ne ekstra veç 5.000 euro, po të thash hajtë që që janë onën. Hupa, hupa në pesnone. E Pas kam prej mirë. Ma, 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 ma. Pa pas kam fut, pas kam prej burr. Po vlla sa të bojnë shqiptarët, kush ta bën? Po, po, po. Po shok. Ku je be Rasim ti? E falënderoj Zotin që dole më që këta më zotrit ashtu e pas kam prej besë. Prej shqiptar, ma shtrojnë shoqënia ta futin. A, ka plot vallai, ka plot besë Ma gjak pirsa, ma shqiptar, të poshtër të flisë të do. 10% që shtu janë. S'kan që vetë po mirë, ju kup zema kë shtu mirë, o vlla jam. Dere qotë vesëm tuni, unë e për të qontë, që veç me pasha vani, veç paket. Ti si pa, ti si pasha, burr, po eci, si pasha. O burr, duhet të vjerë me se të një jetë kom vujtë shkretë, do toni me copa buku që më rritë shkretë, pasha Allah. Po jemi drejt, shumë interesant. Ai kom 100.000, 50.000, 10.000, një euro, një cent, që shtu jo më një. Gabimi u konë ma i madhi jemi një tem që kom dhonë dikuj shansë me folë me ta. Pse ma ka dhonë Zoti, kur po ta dha ka Zoti, ta jep. Gotoni, kur të kish zemrën e posh, po vuj ka njeri drejt vunë shumë, po Allahi ta jep. Që to po ta përgëj. Të të ta di kështu, në. Me ka një, me, me ka një, veç me Fadilin a? Vallai veç me Fadilin më thirri kesh në shtëpi. Tha, jo më zgjithshëm, hajde më thirrë qytet, thash hajde këtu po vije. Po ta qef, e kam jaran, për me e kam jaran se është i vujtët i shkreti. Është njeri i mirë, edhe është i vujtët, pasha Allahi po. Edhe që më dhimet se shkreti bën gjithçka për shqiptarët, e qetë shqipë, ka maru shqiponjet, qa s'bën shkreti. Edhe apet, na keshin njerëzit, mua, këto, ato, ato, se na kanë i natë, o burr. Zoti s'na hup neve kurrë, valla Rasim. A di sa është Zoti kur neve s'na na hup. Prit pak ta shpërndaj pak. I ka zëva njonit, Nëse tash më thirrë, më thirrë dikush që tash s'po du me fol. Që është ta pëdel më zatë tek me ta burr tash. Që sot poshtër e sot thishtën. Qa ka kë kjo djalë dukat. Po ja kanë i natin, njon, njoni tjetër shqiptar që tu, mënyrë me janë nxjerr syt. Po. Mënyrë me janë nxjerr syt. Kjo djalë i mirë, respekton, më respekton. Ju më kom 100 herë të ky, ju kom 100 herë tone. Pse mos me dalë, qa ka ky? Unë s'jam kërkush, unë kam shef vllahun tem ku të shoh keq, me dalë me fol me ton njerëzit, më nuën në shok, veç me prish me s'pilon dy vetë bashkë. Pasha Kuranin ma të poshtër se do do nuk ka. Nuk janë krejt, po do do po thon. Edhe sidomos në Hanover, në Hanover, sa hyjena. Pasha, pasha sa, sa, pasha Allah. Njëri thash po dal më zatet me Fadilin. Qysh po del më zatet burr me to, me të po njerëzit me to, ty pse bre vëlla, çka ka thash ai, çka po të bën bre vëlla? Çka të ka bo? Mos ta ka marrë nonën a motrën, a çka të ka bo Fadili vëlla? Po a ke po na. Çka të ka bo? Të ti kallzoj çka të ka bo burr. Po në ndor, ndor ti një në Hanover me konzatet na, me një dorë. Pasha Zotin, që Rasimi e din. Po Toni, i Ma mirë rri vetën, ma mirë rri vetën se me të një farë I na gjorë si bën kuj kur gjë, edhe më nuan me të përzi një jetë me kënë më zateti. Po sa ta ma ka dhënë Allah, se unë njerëzit nuk i shkeli. Pa marrë parasysh o Fadila ose. Ja, Po është kënaqësia që jo kënaqësia që jemi zatet me to. Rasimin e kanë e kanë kritiku e shajnë minutë e sekond për këtij se ani hiç po. E shajnë shpejt e thotë ky ky s'u ka bo kurrgjë, çka ja kanë noti, ky veç që është njeri i Zoti apo kupton, edhe edhe o ka arrit deri që këtu edhe plot ja kanë noti edhe shajnë, se vetë nuk mujnë me ardhë deri në qitë shkollë, për shembull edhe e shajnë. E më Fadil, që janë njerëzit pa shpirt. Që janë njerëzit pa shpirt, po më s'ma një hiç. Po një fjalë popullore që thënë. Që ata që ta kanë inati, e që folin keq për ty, aty diçka, po ti je që i ki punë të mirë. Pa sharo po. A qa a shto e? Po tani Bash. Bash. Na gjithmonë e këna qyri jetën tonë, neve s'na ka nis, s'na ka ua polla për kërkon. A qa shto? Se pos punë të mirë që folin. A e kena jetu jetën, e kena jetu jetën e milionerave që 200 vjet, që 30 e kusur vjet e Çka jetë i bën, bre, që çka i bën? Thirr mirë në telefon. Ku po shkon? Pse s'po hef shembull në TikTok? O shok, s'po hiqë po do për zatë me shkon. Ti më thon ti për zatë me Po, po. Hajt bre çka po të vynaj. Vëlla, edhe si unë që ma ka dhënë Zoti për mu je vëlla jam pse. Unë kur që më kanë kërkushje, unë të kom pas ty vëlla. E sot rasti ma vdyri të jo ata njerëz që i njeh kur një do kish shkel. Po. Kallzo, kallzo so herë, so herë ta kum çel derën. 100 herë, 100 milion herë. Po njerëzit janë të poshtër ti kupton. S'dojnë me na po bashkë. E di, e di. S'dojnë, dojnë me shti fitilin njëri me tjetrin, me shkatru njëri tjetrin. Ta janë shqiptarët. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta, kjo. Kjo është, kjo është realiteti. Edhe s'ma një heq. Une, juve hasmorëve të mi, ju kum zemra. Që ku keni babë këtu si bos, një qokë pare, plus edhe hekrin me veti, mos t'ju orë mërzi, edhe s'ma një heq. Të të mallahet i përkuna, A, e ju mo, nuk janë i bërë. Mos ka zo po re, krasim, mo, mo, po re. Pasha, pasha familje mo me qijat, mo se ma ka lënë e treta e vërteta me qijat, no pa hekër s'del baba mo. Jo me qijat, One no. kur e kum njoftu Rasimin, që ky Rasimi i ka pos 1000 mark, në atë këtu me marku kon hale, 1000 mark ja lajke femna atina të kryt. Të kryt për me donë me harqit kofe, me hongër për ta për ta. Ashta, i dhe i monë. E që ky, që ky pidhon është. E sot ju, E gjinja nuk e di. Gjinja nuk e di, pasha zëti veç e tesha se kat. di se e glëshore, Tesha, tesha kat, tesha kat, eske i, i lom, i shpelom, pedant, u tranojshin femrat, ka 4-5 femra punojshin për të, ko janë nonën. Po, e ka stilin, e ka kjo stilin pedant, e ka. Këta do të me shti në politikë, o Fadil, dikon në politikë me shti këta. Ja, nonën, nonën. O Toni, kur ju thëm ka një herë, që ju që tash ja keni nis me ecë, këta s'besojnë. E, Rasimi, Rasimi gjithë. Po Toni, go, për shkak se gojë se ka njerëz që më shojnë të të shojnë, për shkak se unë këtë herë edhe vetë shoj, që kur të njëri keq shonë vëlla, mërzitit kanë herë del pe kontrolle, shoni që. A, e, Ej, ti si di çfarë komentesh negative më shkujt mu që këtu kanë herë pas sharë të shtëpisë, veç kesh me ta. A di që i them njonit? I them njonit që është i këshyri. Po i them thuj, shkrugut si të të shkruaj më shumë se fitoj më shumë lek pas sharë. Që shumë lek, jo një në Facebook jo. A, Facebook, ja? Facebook jo, prit, Ja, po vaj gore. Facebook jo, prit shti Facebook, nuk i Facebookun. Sa vetë sa më në Facebook. Ja, gjashtë, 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 gjashtë. Pa se të që prit, që të bova. Që që veshëm një brasim aty di. Ama, ama, Ka dalë veshëm, prit. ja, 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 ja. Allah të pas e follow hiq. Bre, Që ta shku kitë, që? po që duhet edhe në TikTok, edhe në Facebook, po like. Po dhe Facebook i të nëndë. Toni që duhet të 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 që ka mire. Që ta shta përnej? O Fadil be. Valla, i gjithë sa, pa, ala nuk i gjithë. Na ka sonë. A di që? Që që di që ti, di që ti. Di që ti. Di që ti unë që ti ka. Rasim, kallzoj, kallzoj poshtë zotin, kallzoj, kallzoj çfarë jetë ke për përpara. Mirë mama, ju përshëndet Rasim Baba, të të moj një emision ashtu. Kjo Toni vlo jam, por kemi edhe Fadili nga Prishtina, një njeri me zemër shumë të madhe. Reptinalia. Prishtina Lia, I love you. Shumë me fati se pas ke pas follow këtu. Po sha zotit, ku me numër si follow të ku post? Pas me she 50.000 followers e ka këtu, e. Ha? 50.000 followers e ka mërri Rasimin. Për një vjetë. Edhe u kisha lutë tove kush e ka që të zajtë follow, këtë follow bëne. Bëne Toni follow dhe bëne Fadilin vllon kam, kush keni më të hiqni atë plusin. Është një djalë shumë e zemër të madhe, di çfarë pëlqen. E ka qitë shqiponjën midis gjyksi që ka një heq. Kallzoj Fadil Shqipone, kallzoj Shqipone Fadil. E, më E Fadil. kom xhamperin, e kom xhamperin që ma kanë mar, maru me kropza. E së pi tregoj kështu mirë. Kush ta ka marrë Fadil? Ma kanë maru atë. Aty italiankat me kropza e kanë maru special. Ajo gjy, gjyshja e Carlo Carlucci. E, o Rasim, Rasim. Rasim, po vijure që atë të të se pa lidhje, u them. E, gëzuar, faleminderit shumë. Pa të gëzuar shumë. bra. Hajde gëzuar. Ciao, s'ky që ka përsit nuk e di, po çka ka përsit e tonë. Ku ku po ta shika na unë çfarë do të thua. Çka ke pi, çka e të pi? Si di çka pas ka qit. Shtoni, të dua shumë, po dalë të du me i pak, du me maru një video me Fadilin dhe po i e Facebook. Në TikTok. Ato, TikTok. Hajde ato të shumë. A si u këshyre. Hajde se është ta shihem, në është ta me 28, mos po vite asine, e hajde të shoni gjithë. Nëse vi me babën vi pak. Hajde, ta o zemër, tung, po po. Hajde se vijem, tung, tung. Hajde, çao. Hajde, e, që do të E, e, ta shkja. Të marrim një video. A, a, je.